Ky sot është një proces gjysmak dhe konfuz. Nuk respektohet e drejta e pacientit për ta zgjedhur ai të shërbim mjekësor të konvencionuar nga sistemi sigurimeve. Procedurat janë të centralizuara. Janë përfshirë në këtë paketë shërbat shumë pak patologji. Për çdo patologji përfiton një numër shumë i kufizuar të smurësh. Duhet kemi parasysh diçka që privati ka shumë më tepër kapacitete për të kontribuar në zhvillimin e sistemit shëndetësor shqiptar. Nuk llogariten ekzaminimet dhe ditëqëndrimi para operacionit. Nuk llogaritet ditëqëndrimi mbas operacionit. Llogariten vetëm 2 ditë terapi intensive, krejt to të pamjaftueshme. Nuk llogariten dhe nuk pranohen të shtohen në shpenzime ato që vijnë nga komplikacionet e mundshme kirurgjikale. Për këto procedura shoqëruese të domosdoshme, realisht duhet i paguaj pacienti institucionit privat.